Kjo grua piu uthullmolle çdo mbrëmje për 8 muaj dhe mjekët u habitën me atë që i ndodhi. Kur të zgjoheni në mëngjes, do të zhduken dhimbjet e barkut dhe të lukthit, por edhe era e keqe, nivele të ndryshme të komplikacioneve, por edhe do të përmirësoni sistemin tuaj tretës. Cilësinë e mirë të uthullës së mollës e shpjegojnë edhe ekspertët që mund t'jap përfitime fantastike nëse e përdorni si duhet. Dëgjoni cilat janë përfitimet e uthullës së mollës, të cilat mund ta përdorni nëse pini një lugë të vogël përpara gjumit. Gjithmonë është e rëndësishme ta tresni në ujë dhe nëse vuani nga shqetësimet e stomakut, të mos e përdorni. Sipas Medical News Net, do të rendisim përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i uthullës së mollës. Uthulla e mollës do të nxjisë ndjenjën e ngopjes gjatë gjumit. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Duke u bazuar në shumë studime, obeziteti është i lidhur ngushtë me cilësinë e gjumit. Sa më shumë peshë të lartë trupore të keni, gjithashtu aq më shumë probleme me gjumin do të keni. Uthulla e mollës ka aftësinë të luftojë grumbullimin e dhjamit dhe të reduktojë oreksin tuaj, duke sjellë rezultate të duhura fantastike në dobi të shëndetit. Uthulla e mollës përmban pektinë e cila relakson trupin, kështu që sa herë ndiheni të uritur, përpara se të flini hiqni dorë nga çokolladat dhe përzieni gjithashtu në dietën tuaj një lugë gjedhe uthullmolle të tretur në një gotë me ujë. Kjo është një mënyrë fantastike e cila do të ndihmojë në përmirësimin e sistemit tuaj tretës dhe gjithashtu në lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Uthulla e mollës do t'jap rezultate fantastike në gjendjen tuaj. Ajo mund të lehtësojë edhe dhimbjet të cilat mund të ndikojnë në fytin tuaj. Bakteret përgjegjëse që shkaktojnë dhimbjet e fytit nuk mbijetojnë dot në ambiente ku ka uthullmolle. Mjafton një lugë çaji uthullmolle, ta tresni në një gotë me ujë dhe të bëni gargar me të përpara se të shkoni në shtrat. Kështu përfitimet e saj do t'jenë të menjëhershme dhe unike në lehtësimin e dhimbjeve të fytit. Uthulla e mollës është një produkt fantastik e cila do të largojë fare lehtë lemzën e bezdisshme. Uthulla e mollës do të stimulojë nervat përgjegjëse për lemzën dhe shijimi i uthullës së mollës bën që nervat të harrohen shpejt. Kështu, lemza do të kalojë pa u vënë re dhe pa ndikuar gjithashtu në çështjen tuaj. Uthulla e mollës do ju ndihmojë në çlirimin e zonave të ndryshme të bllokuara të hundës. Uthulla e mollës është e pasur me magnez, me kalium, gjithashtu edhe me produkte të tjera ushqyese, siç është vitamina B1, vitamina B2, vitamina A dhe E, të cilat pastrojnë mukozën dhe sinuset tuaja. Përzieni një lugë çaji uthullmolle në një gotë me ujë përpara se të shkoni në shtrat. Kjo është një mënyrë alternativë lehtësuese kundër këtyre komplikacioneve. Uthulla e mollës do të ndihmojë gjithashtu edhe në rregullimin e aciditeteve tuaja të stomakut. Uthulla e mollës ka aftësinë të rregullojë aciditetin e stomakut, thjesht duke përzier një lugë çaji uthullmolle në një gotë me ujë pak përpara se të shkoni në shtrat. Kështu përfitimet e saj do t'jenë të menjëhershme, mahnitse dhe gjithashtu do të çlirojnë në situatat tuaja të përgjithshme. Sigurohuni të përdorni uthullën e mollës si një zgjidhje lehtësuese efektive. Ajo mund të rregullojë gjithashtu edhe frymën tuaj të keqe. Bakteret që gjenden në gojën tuaj mund të shkaktojnë erën e keqe të gojës. Siç e thamë edhe më herët, përdorimi i uthullës së mollës në këto raste mund të jetë një ndihmë shumë e mirë kundër këtyre komplikacioneve, duke e larguar erën e keqe të gojës dhe duke përmirësuar kështu higjienën e saj. Mjafton të merrni një lugë çaji uthullmolle përpara se të shkoni në shtrat, ta përzieni në një gotë me ujë, ta tresni dhe ta përdorni atë në formë gargare. Kështu rezultatet që do të keni prej saj do të jenë të menjëhershme dhe lehtësuese për situatën tuaj. Uthulla e mollës gjithashtu do të ndihmojë në reduktimin e dhimbjeve të stomakut. Uthulla e mollës ndihmon që ju të harroni pagjundësinë gjatë natës për shkak të dhimbjeve të stomakut. Ju nuk keni më probleme me gazrat në stomak dhe shtrëngime. Përzieni një lugë çaji uthullmolle në një filxhan çaji të ngrohtë me ujë. Kështu përfitimet e saj do të jenë të menjëhershme dhe do të lehtësoni edhe problemet e fryrjes. Uthulla e mollës është një produkt fantastik, i cili mund të ndalojë keqtretjen.
Pagjermësia është e lidhur ngushtë me digestionin. Uthulla e mollës ju ndihmon edhe në problemet e fryrjes dhe të përzierat. Përzjeni një lugë çaj uthull molle me mjaltë në një gotë me ujë të ngrohtë dhe e konsumoni pak përpara se të flini. Uthulla e mollës do të ndihmojë gjithashtu edhe në lehtësimin e dhimbjeve të gjurit. Mungesa e kaliumit konsiderohet një nga shkaqet kryesore të dhimbjeve të gjurit. Për fat të mirë, uthulla e mollës është e pasur me kalium që ka aftësinë të reduktojë dhimbjet dhe të rregullojë balancat dhe qëndrimet e trupit. Uthulla e mollës është një produkt fantastik dhe i përdorur si duhet në dietën tuaj mund të jetë një zgjedhje lehtësuese për shëndetin e përgjithshëm. Uthulla e mollës ka veti të ndryshme me përfshirjen e saj si antimikrobik dhe antioksidues. Për më tepër, prova tregojnë se mund të ofrojë përfitime të larta shëndetësore, të tilla si humbja e peshës, ulja e niveleve të kolesterolit, ulja e niveleve të sheqerit dhe përmirësimi i simptomave të shëndetit tuaj. Sidoqoftë, ekzistojnë disa ulëntime të cilat tregojnë se uthulla e mollës është një zgjedhje shumë e mirë relaksuese kundër një sër komplikacionesh. Në këtë video, sipas Brightside, do të rendisim disa nga rastet kur uthullën e mollës mund ta keni pjesë të dietave tuaja. Uthulla e mollës do të largojë gjithashtu substancat e dëmshme. Uthulla e mollës bëhet duke fermentuar sheqerin e mollës. Kjo i kthen ato në acid acetik, i cili është një përbërës kryesor aktiv te uthulla dhe mund të jetë përgjegjës për përfitimet e tij shëndetësore, citon Brightside. Ajo mund të ndihmojë kundër shkatrimit të bakterieve të dëmshme. Substancat kryesore në uthull, acidi acetik, mund të vrasin bakteriet të dëmshme dhe të parandalojnë gjithashtu sulmimet e tyre. Ajo njihet si një dezinfektues natyral kundër këtyre komplikacioneve. Mund të ndihmojë në uljen e niveleve të sheqerit dhe në menaxhimin e luhatjeve të tij. Uthulla e mollës është treguar se ndihmon në uljen e niveleve të sheqerit dhe është një menaxhuese shumë e mirë. Uthulla e mollës ka treguar përfitime të mëdha kundër këtyre komplikacioneve. Studimet tregojnë se uthulla e mollës mund të përmirësojë ndjeshëm insulinën me 13 deri në 34%, por gjithmonë në mbikëqyrjen e një eksperti përpara se ta përdorni në dietat tuaja. Uthulla e mollës mund t'ju ndihmojë në reduktimin e peshës së tepërt trupore. Studimet tregojnë se uthulla e mollës mund të rrisë ndjesinë e ngopjes dhe t'ju ndihmojë të hani më pak kalori, gjë që ju çon edhe në humbjen e kilogramëve të tepërt. Mund të përfitojë edhe shëndeti juaj i lëkurës. Uthulla e mollës është e natyrshme me natyrë acide dhe ka veti antimikrobike. Kjo do të thotë se mund të ndihmojë në përmirësimin e barrierës së lëkurës dhe të parandalojë gjithashtu edhe komplikacionet e saj. Uthulla e mollës është një zgjidhje shumë e mirë për produktet e lëkurës. Uthulla e mollës përdoret ndonjëherë si një trajtim tipik për problemet e lëkurës, siç janë për shembull ekzemat, lëkura e thatë dhe të tjera. Lëkura ka një aciditet të lehtë nga natyra, megjithatë mund të jetë pak acide për njerëzit që kanë ekzema. Aplikimi i uthullës së holluar ndihmon në rivendosjen e ekuilibrave të pahashit dhe forcon gjithashtu barrierën që e mbron atë. Për më tepër, përfshirja e uthullës së mollës në dietën tuaj mund të përdoret si një pastrues alkalin, i cili mund të përzihet edhe me produktet e tjera për të dhënë rezultatet e duhura. Kështu ndikimi i saj në shëndetin tuaj do të jetë i menjëhershëm dhe do të keni më pak komplikacione. Siguroni ta përdorni si duhet uthullën e mollës dhe kështu vlerat e lëkurës tuaj do të jenë më të forta dhe më të qëndrueshme. Ekspertët tregojnë se përdorimi i uthullës së mollës në dietën tuaj në mbikëqyrjen e një eksperti është një alternativë shumë e mirë, por nëse doni ta përdorni atë në vazhdimsi, duhet të konsultoheni me mjekun tuaj. Pasi kështu do ta keni më të lehtë të menaxhoni edhe komplikacionet e shëndetit. Siguroni që të përdorni uthullën e mollës si një zgjedhje të mirë natyrale kundër këtyre shqetësimeve, por duke e tretur gjithmonë me ujë. Nuk këshillohet nga ekspertët dhe mjekët të konsumoni uthullën e mollës gjithmonë nga shishja, por duhet ta tresni për herë në ujë dhe mund ta përdorni sipas nevojës suaj. Nëse merrni medikamente të caktuara, gjithmonë duhet të konsultoheni me mjekun përkatës. Vëmendje. Ju bëj me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë e tu.